A moj natë e bekuar dhe nga botë e amësuar, mirënjohje dhe përulësi, Dede Reshat Baba Sherif, mirënjohje dhe përulësi, çdo ditë gjer në përjetësi. Grazie tanto, muchas gracias, merci beaucoup, Efkaristo poli, thank you, thank you, Toda rabba, shukran, eyvallah, faleminderit, Allah, Allah. Në varkën e Nuhut jemi, Bektashizmin busull kemi, dritë e Muhamed Aliut, Erqani Bektash Veliut, dritë e Muhamed Aliut, Erqani Bektash Veliut. Grazie tanto, muchas gracias, merci beaucoup, Efkaristo poli, thank you, thank you, Toda rabba, shukran, eyvallah, faleminderit, Allah, Allah. Emrat në defter janë shkruar, Zoti madh i ka bekuar, çdo pikë djerse që kullojmë, rrugën për xhenet e shtrojmë. Çdo pikë djerse që kullojmë, rrugën për parajsë e shtrojmë. Grazie tanto, muchas gracias, merci beaucoup, Efkaristo poli, thank you, thank you, Toda rabba, shukran, eyvallah, faleminderit, Allah, Allah, faleminderit, Allah, Allah.